Përshëndetje të gjithëve. Duat ju të regoj një histori, se si kam fjetur me vëllajnë e burrit tem. Jam një vajzë 23 vjeçare dhe jam nga njëri qytet i Kosovës. Historia ime është pak e çuditshme, sepse ke kulturë këto nuk e kupton dhe nuk mund të pranoj këtë lloj realiteti. Unë jam martuar që 5 vite dhe në shtëpinë ku jam martuar, jetonin dy vëllezër së bashku. Dhe mbas jam martuar, kanë kaluar një kohë në martesë, kur kryerja asaj punës ishte super me burrin tem. Dhe kalonim për mrekulli. Mbas një viti martesë, gjërat fillojnë të ndryshojnë mes meje dhe burrit tem. Ai shkonte dhe punonte, dhe nga njëherë me muaj të tërë nuk e bënim atë punët. Një ditë në oborrin e shtëpisë duke biseduar me kunatin, i cili në atë kohë jetonte në një shtëpi me ne. Fillova të fantazoja për të, dhe sa herë shihja, lagesha bëhesha ujë në mes të këmbëve, saktësisht në zogun tem. Shpesh herë kur isha vetëm në shtëpi, e bëja atë punën vetë, duke futur gishtat në zogun tem, dhe imagjinoja se po e bëja atë punën me të, dhe shpërtheja në ekstrem të madhë. Një ditë, derisa po kalonte ai nga dhoma, aty më dëgjoj duke bërtitur, dhe hyri brenda e më pyeti çfarë kishte ndodhur. Dhe për fatin tem isha mbuluar me një bataminje, dhe i thash se kisha parë një ëndër të keqe. Ai doli nga dhoma, duke më injoruar komplet dhe iku shkoi. Disa muaj më vonë ndodhi një konflikt financiar në mes të vëllezërve dhe ata u ndan njëri me tjetrin. Dhe ai kaloi në një shtëpi tjetër që ishte pronë e familjes. Dhe brenda një viti ai u martua. Edhe pse kaloi një kohë gjatë derisa burri im dhe ai u pajtuan me njëri tjetrin. Unë përsëri nuk mund të harroja atë dhe nuk mund të harroja fytyrën e tij. Kishte pasur po ashtu shpesh heraste edhe kur ndërroja se po e bëja atë punën me të. Pas pajtimit, shkova në vizit të kunata ime e rej, dhe kaluam një kohë shumë të mirë së bashku. Por ai nuk ishte atë, ishte një udhtem. Dhe derisa po qëndronim në shtëpi të kunata, aty ajo po më tregonte disa fotografi të martesës. Pashtu, disa foto të tjera. Kur e shehja, zogu më nxehe i tëri. Nga jo vizit kaluan edhe disa muaj, dhe mandej shkova për të dytën herë për vizit. Kësaj radhe ishte ndryshe. Kur shkova në shtëpinë e tyre, mora vesh që kunata nuk ishte atë, por kishte shkuar për vizit tek familja e saj. Dhe do të kthehej në mbrëmje, dhe i kunati më tha, pasi shtëpia ime ishte largë, shumë mund të rria atë dhe ta presja. Kur më tha ta presi atë, isha duke u përgatitur të bëja diçka me të, por e parë që ai do të delte me shokët e ti. Dhe më tha mua, kunat, ndoshta, ti nuk mërzitesh nëse të lë vetëm për disa orë në shtëpi. Mi thash, nuk ka problem fare. I thash, por a bën me lëshu televizorin, dhe aty kishte një DVD dhe kishte një numër të madh të filmave, pa nuk ka problem, dhe shkoj në banjo të vazhdoj përgatitjen e tij. Dhe derisa po shikoja tek filmat që kishte në DVD, po është një film që më ra shumë në sy. Shkruante diçka në një gjuhë të huaj dhe nuk e kuptoja. E mora DVD-n dhe e futa në DVD. Dhe kur hap filmi, kuptova që ishte me filma të nxehtë. Thash, ai është në banjo. Ndoshta më nuk vjen në dhomë të ditës, por shkon drejt jashtë. Mbas diku 20 minutave e kam parë kur hyri brenda, ishte veshur dhe tha i ka on. Shkova dhe sytë e ti shkuan drejt televizorit dhe shikoj dhe filloj të qesh. Drejtoj sytë nga on e më tha për ta ullur pak zërin e televizorit dhe pastaj me pyeti a të pëlqejnë filmat e nxehtë edhe ty. Dhe për shkak se nuk isha parë, asnjëherë më përpara i thash në hajgare jo, mua më pëlqen kur e bëj vetë dhe jo kur e shoh. Filloj të qesh dhe iku tek dera, duke veshur patika sportive të ti. Mbrapova i thash, pret një minut,
Ako mundësi të me tregosh ku të gjej një shambo për flokë, sepse të shiroj të bëj një dorë, derisa ju të dy të veni, dhaj me tregoj ku ishte dhe iko. Pasi filmin baroj unë hyra në banjë dhe po bëja një dorë, dhe fa më rëndër mend fare që a ishte këthyër dola nga banjë e zhveshur, për të shkuar të krobat e mija të cilat i kisha lënë në dhomën e ditës. Dhe kur dola nga banjo, dola në korridor dhe mandej shkova në dhomën e ditës, dhe ishte aty duke shikuar futboll në televizor. Dhe kur hyra disi u shton nga e tëra dhe ai po më shikonte, dhe dola jashtë duke mbuluar mollat e mija, dhe i thash në zë të lartë të lutem bjerje rrobat e mija në banjo. Dhe ai mblodhi të gjitha rrobat e mija dhe erdhi në banjo, dhe filloi të kaloj tek dera duke futur dorën, mbasi u vesha hyra në dhomën e ditës, ku ai filloi të tallej me mua dhe më përshkruan të gjendjen time të fytyrës, kur jam futur në dhomë e zhveshur. Pasi u tall pak më pyetje për CD-n, dhe unë po ashtu i shtoj pyetjes edhe këto fjalë, cili pozicion në film ishte më i mire, dhe unë i thash se nuk dua ta komentoj. Unë gretë dhe thash shkova në dhomë të pjetjes të pushaj, sepse isha lodhur shumë më fa, për ngrite i thash të rrje dhe fa, dhe ma dhile të shkaj. Tha jo, dhe derisa po ngrite i thash rre për momentin, doa të të regoj diçka, që të jetë sekret në mes meje dhe ati. Për gjithmonë, dhe fillova t'i tregoja për fantazite mija. Dhe pasi i tregova, për dikun rrët 15 minuta, e vëreta që shkopi i ti ishte ngritur, dhe ishi i shumë qartë në tuta. I thash për ka ndodhër ashtë. Qka kej, u kthye në anën tjetër dhe më tha, s'po kuptoj pse po pyet çfarë kam, nuk kam asgjë. I thash të kthehet prandaj, tha jo, mirë jam. Dhe mandej shkova afër ti dhe e ktheva, nuk e di se si e kam kapur kopën e ti. Dhe për një moment, mbuzet e ti u ofruan me të mijat, dhe fillova ta puth dhe gjuha e ti po lëviste në përgojën time. Dhe brenda 2 minutave, dora ime shkoj të këshkopi i ti, i cili ishte bërë aq i fortë. Dhe fillova ti heq tutat e ti, dhe gjuha ime shkoj drejt e në majën e shkopit e ti, dhe fillova t'ja lëpia shkopin si akulloren. Dhe disa minuta më vonë, ai filloi të më heq brekët dhe ndërrua pozicion, pa folur asnjëri, dhe më hyri nëpërmjet këmbëve dhe po e lëpin të zogun tem të nxehtë. Disa minuta më vonë, ai më kthej mbrapa, ku më futi shkopin e tij të trash dhe të madh. Në lëvizjen e dy që bëri duke nxjerr dhe duke e futur, shpërtheva në ekstrem. Dhe mbas një 5 minutash, ai nxjerri jashtë shkopin dhe më lëshoi të lëngu në gol, dhe gëlltita të tëra, dhe me njëherë kthej shkopin përsëri në zogun tem. Dhe filloi të vazhdonte të më bënte atë punën, dhe unë nuk isha përjetuar kur ndonjëherë të bëja atë punën pa pushuar gati 3 orë gjysëm. Ai e derdhi dy herë, dhe shkopi i tij përsëri nuk ulej. Dhe kështu vazhduan për 4 orë të tëra, dhe mandej më tha, tash duhet të ndaleme, sepse mund të vinë dukosh, i thash të lutëm vetëm edhe një herë. Dhe i më tha okej, vetëm një kusht, ose shkoj në banjë e do marrë do kremë, dhe do lynë shkopin tem me të, dhe madje unë e lejova, për të ma bërë atë punën në të pasme, sepse pasmja ime ati për i pëlqente. I drejtuva të pasmen, dhe i u ofrua, i thash të lutëm, më lak dhe i filloj të maletin dhe të pasmen në gjuhën e ti, dhe madje nga dalë dhe me shumë kujdes, ma humbi vaznin edhe në të pasme, o qëfar të naqësie ishte, kur nuk do të haroj. Për aje që ndodhe, është që ai nuk dëshiron më të bëjat punën me mua, dhe më shmangat gjatë tërkohës. Edhe pse on nuk do të heqë dorë, pra ai do të vazhdoj të largohen nga on dhe on do të provokoj në çdo moment, dhe kur të më bje shansi për sëri, do të bëjat punën me ta.